E mbrëma zonja dhe zotrin, jemi këtu drejt për drejt nga studiot e televizionit 7 me edicionin e Fokusit në po të njëjtën kohë si çdo ditë tjetër. Do ju mbajmë të informuar me zhvillimet kryesore të kësaj dite, fillimisht njohim me kryetituit. Një ditë më parë në veri sërish pati shpërthime. Kësaj herë në lagjën e Boshnjakëve u hodh shok bomb. Banorët shqiptar atje kërkojnë shtim të sigurisë. Rritet prania e policëve të Kosovës dhe pjesëtarëve të KFOR-it. Vazhdon kërkesa për shtyrje të zgjedhjeve në komunat veriore për shkak të gjendjes së brisht të sigurisë. Presidentja pranon raport nga institucionet vendore, thot se brenda 2-3 ditësh vendoset nëse do të ketë shtyrje të procesit të votimit. Dogana dhe policia realizojnë një aksion në fshatin Hoqë të Madhe të Rahovecit. Atje një shitësi, që i takon komunitetit serb, i sekuestrohen 42.000 litra alkool. I shkaktoi dëm buxhetit mijëra euro. Operacioni kundërshtohet nga banorët lokal serb. Një aksident i rënd ka ndodhur në fshatin Arlat, si pasoi një qytetar nga drena si vdes, lëndohen 5 të tjerë. Dy nga ata janë në gjendje të rënd, nuk dihet shkaku i përplasjes. Zhduken brenda natës, mostrat e trupit të Astrid Deharit, ato ndodhishin në Institutin e Mjekësisë Ligjore, që monitorohet 24 orë nga kamerat e sigurisë. Për ngjarjen njoftoi vetë Ministri i Drejtësisë, prokuroria nis hetimet, pezullohen nga puna 4 zyrtarë të Mjekësisë Ligjore. Historisë për të krijuar histori të reja. Pritimi i jetës me qëndresa rezon. Arton Novobërd, pjesë e Bau Holding. 10 ditë kanë mbetur deri në mbajtjen e zgjedhjeve për kryetar të 4 komunave veriore, të cilët kanë mbetur pa udhëheqës. Por 18 vjetori mund të mos jetë definitive si datë e votimeve, për shkak të situatës së sigurisë në këtë pjesë të Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani konfirmon se brenda 2-3 ditëve të ardhshme do merret vendimi përfundimtar për këtë çështje. Krerët e institucioneve të sigurisë i mblodhin në zyrën e saj. Tema e këtij diskutimi ishte situata momentale në veri. Se cilat ishin diskutimet nuk u tregua pas mbledhjes, por gjatë seancës presidentja Osmani konfirmoi mbledhjen me përfaqësues të këtyre institucioneve. Varësisht nga përfundimet, e para e shtetit tha se do të merret edhe vendimi për shtyrjen ose jo të zgjedhjeve në veri. Sot kam takime me disa prej institucioneve të sigurisë, të cilat prafërsisht çdo orë më njoftojnë rreth zhvillimeve në veri, por tani janë duke më pritur në zyrë, pra është një prej takimeve të shumta që do ta kem sot lidhur me situatën. Në momentin që ta marr raportin e plot, do të kemi pasqyrë edhe më të qartë sa i përket çështjes së zgjedhjeve. Ani pse s'ka një vendim definitiv, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po vazhdon përgatitjet për procesin e votimit. Sfidë për këtë institucion mbetet angazhimi i zyrtarëve të komisioneve komunale zgjedhore. Refuzimi për të shkuar në vendet e tyre të punës nga zyrtarët e KKZ-s ishte më e rëndësishmja. Pas deklarimeve të anëtarëve të KKZ-s, ata nuk do të shkojnë në asnjë mënyrë në zyrën e këto rrethana, pasi që është në pyetje siguria fizike. Ky veprim i zyrtarëve të partive politike nuk po shihet si normal nga përfaqësuesi i IVV-s. Refuzimi i punës për nga zyrtarët komunal po më duket pak i çuditshëm. KKZ-ve, po. Kush do qofsh? Domethënë po ata që janë me kontratë rregull, to është pak problem, me thonë unë refuzoj me shku dikur. Dikush tjetër po kërkon zëvendësimin e tyre në rast refuzimit të punës. Në qoftë se KKZ-t hezitojnë si pas arsyeve të tyne, për të shenë, për të marë pjesë në përgjithësi që janë ngarku, atër do të mos zavendësu. Në këtë mbledhje është miratuar edhe lista e qendrave të votimit me 44 qendra dhe 74 vetë votime. Siguria në veri u cenua një ditë më parë në lagjën e Boshnjakëve të Mërkurën pas dite u hodh shok bomb. Sot, banorët atje kërkojnë më shumë siguri, derisa policia Kosovës dhe KFOR-i kanë shtuar prani në komunat veriore. Zhurma nga shpërthimi i saj ishte e madhe, por pasoja duket se ishin minimale. Megjithatë, vendi ku u hodh shok bomba ishte më i ndjeshëm kësaj here. Bëhet fjalë për vendbanimin shumë etnik në Mitrovicë të Veriut, lagjën e Boshnjakëve. Banorët shqiptar atje shprehen të shqetësuar mbi situatën e krijuar së fundmi, por besimi i tyre tek organet e rendit mbetet i lartë. Një ditë pas sulmit me shok bomb këtu në lagjën e Boshnjakëve, gjendja është e qetë. Qytetarët thonë se ende ndjehen të friksuar, por një lloj sigurie japin patrullimi policisë së Kosovës në lagjën e tyre. E patrullimet e tyre gjatë ditës së enjte ishin më të shpeshta se zakonisht. Aty u pan edhe veturat e uleksit. Megjithatë, ata që ishin më të shumtë në numër në lagjën e Boshnjakëve ishin pjesëtarët e KFOR-it.
kryesisht patrullimet i kishin në këmbë, e ato shka vëreshin ishin bisedat të shumta me qytetarët. Nga këfor nuk treguan se për shka po bisedanin me qytetarët të Kosovës, e këta të fundit tanë se biseda me tanë nuk ishte shumë e këndshme. Na e lepshim një sigurim e pastu, atë e këna e në arë për shkata, po të këtë ato blinda diska lesi të, a i zguzim e bose të shetë tyjet që ata. Po vetke, a tu në të, o lojë po më dhimi statë misë, se ta përveti ta shtë talogaritjatë. Qytetari tregon se këforit i bëri me dije se qytetarët serb sillen vazhdimisht në këtë pjesë dhe nuk i ngacmon askush. Ja po thash, çu shkova thash punë se kanë gabo, na kanë maltretuar tani. Çu thash ku po vim po çetë. Sa është shumë të. Po thon vetë çaj. Ma realizoj timin, ama të shyn. E numër më i madh i pjesëtarëve të policisë së Kosovës mbi urën e Ibrit nuk ishte parë më ti, por as i pjesëtarëve të këforit. Atë që ndodhe një ditë më herët, ish kryesuesi i kuvendit komunal të Mitrovicës së Veriut, Emir Azemi, thot se kishte një qëllim tjetër nga ato më herët. Kam një mesazh për të nxitë pa siguri dhe frikë në mesin e qytetarëve që jetojnë këtë pjesë. Nuk ishte një son, ishin dy, ishte një në lagjin e Bosnjakëve dhe një ishte në kodrën e minatorëve, në pjesë më të ndihshme të qytetit, në pjesë ku banojnë gjitha komunitetet, pa dallim etnie, gjuhë, race apo feje. E lajmet se banorët po largohen, Azemi po i quan të rrejshme. Pjesën ku unë jetoj edhe në pjesët më të fella të qytetit, informacionit të sigurta që asë një familje nuk e kalshu, duke fillu nga onë me fëmite mi, grunte, am nanën, babën, vlaon, motrën, kem qëndru dhe po vazhdojmë të qëndrojmë. Në situatën e krijuar, dikush po kërkon që të gjithë të ruajnë gjakftocin. Unë thras për ati qëtësi, sepse nuk nga konvenon, asë një qytetari nuk do t'i konvenoj eskalimit e situatave, është në interes të gjithë qytetarve që mos të eskalojnë situatat, nuk duhet t'i kontribuim në situatave për të eskaluar. Lidhur me sulmet e fundit në veri, policia e Kosovës thotë se janë duke vazhduar hetimet dhe nuk mund të japin detaje. Një incident këtë të njëjtën ndodhi edhe në Lepozaviç, atje Banka Kombëtare e Serbisë ishte cak i plaçkitjes. Për pasoj, është plagosur një person. Siç raportohet në vendngjarje, kanë dalë ekipet e misionit e ULEX që po bëjnë monitorimin e situatës në veri. Ndërkohë për gjendjen e të plagosurit nuk është bërë ditur asgjë nga institucionet shëndetësore atje. Ndërhyrje të policisë së Kosovës pati edhe në fshatin Hoqë të Madhe të komunës Rahovecit. Një aksion i toganës në një dyqan të një banori serb atje rezultoi me sekuestrimin e mbi 40.000 litrave alkool që prodhohej e shitej kundërligjshëm. Në pamje të parë duket se ka një mërzi shumë të madhe. Megjithatë arsyeja e vajtimit të kësaj gruaje është paksa e çuditshme. Ajo erdhi në këtë situatë kur dogana në bashkëpunim me policinë e Kosovës nisën aksionin e paralajmëruar për konfiskim të alkoolit në një dyqan në Hoqë të Madhe të Rahovecit. Kjo pasi pijet aty po shiteshin pa autorizim, e biznesi nuk ishte fare i regjistruar në Agjencinë e Regjistrimit të Bizneseve. Në këtë vend u mbledhën edhe shumë banorë të tjerë për ta kundërshtuar në forma të ndryshme aksionin. Madje, pjesëtari i familjes Serdan Petrovic në shenjë proteste ka vendosur një shtiz flamuri, ndërsa ka kërcënuar se do të hidhet nga qatia e shtëpis. E pronari kryesori Veraris e kishte quajtur fillimisht vendin enklav serbe. Kundërshtimet e kësaj natyre janë të zakonshme në aksionet e doganës së Kosovës, sipas zëdhënësit Adriatik Stavilecit. Pak rezistencë mund quhet parforme, por normalisht sa të konfiskohen malla, gjithmonë nuk është edhe një procedurë lehtë edhe për kompaninë ose për palën që i konfiskohen disa si e konsiderueshme e produkteve. Nga ky institucion konfirmojnë se janë sekuestruar mbi 40.000 litra alkool. Gjitha kanë qenë pije alkoolike, të llojit të verës, si të ballë, po ashtu edhe të kuqe, pra ka qenë një kompani e cila është marrë në prodhimin e verave. Për sekuestrimin e pijeve ka shkruar edhe drejtori i të ashtuquajturës zyrë për Kosovë në qeverinë e Serbisë, Petar Petković. Politikani serb këtë aksion e ka cilësuar sulm. Kurse në Prishtinë, Prokuria Themelore ka bërë të ditur se të njëjtën ka ngritur akt akuzë ndaj 5 personave të përfshirë në rastin i cili ka ndodhur në muajin gusht të vitit 2022, ndaj 11 vjeçares, të cilët gjenden në paraburgim.
Të dyshuarit të ngarkohen për veprat penale shërbime seksuale, të viktimis të trafikimit, trafikime njerëz e dhunim. E mitura dyshoj se ishte dhunuar e trafikuar edhe në qershor të këti viti. Jo themeloria, por prokuroria speciale, po merret me një ngjarje jo të zakonshme që ndodhi mes të mërkurës dhe të entës. Mostrat e trupit të Astrid Deharit janë zhdukur nga frigoriferët të Institutit Mjekësisë Ligjore. Këtë e bëri publike vetë ministri e drejtësisë, që thiri konferencë për media për të njoftuar për këtë rast. 24 në shtatë monitorohet nga kamerat e sigurisë. Përveç tyre, objekti i Institutit Mjekësisë Ligjore ruhet fizikisht edhe nga pjesëtarët e policisë së Kosovës. Megjithatë, siguria këtij institucioni duket se u cenua të mërkurën. Në kohën kur po bëhej zëvendësimi frigoriferëve të vjetër me ata të rinj, u vëret mungesa e 14 mostrave. Ato i përkesin ish aktivistit të vetëvendosjes Astrid Dehari. Për zhdukjen e tyre, njoftoi ministra e drejtësisë, e cila thirri një konferencë jashtëzakonshme. Mbrëm në orët e vona, janë njoftuar që janë zhdukur mostrat e Astrid Deharit nga laboratori toksikologjisë në kuadër të Institutit të Mjekësisë Ligjore. Albolena Agjio, që është në krye të ministrisë që menaxhon edhe me institutin, ka identifikuar tre fajtor të mundshëm. Sipas informacioneve, vetëm tre persona i kanë qelësat në vendin ku ruhen mostrat. Ish bashkëpunëtoria Deharit dha detaje edhe të vendit ku ruheshin mostrat e ish aktivistit të vetëvendosjes. Nuk ka thyrje të derës, nuk ka thyrje të vendit ku hyn qelësi. Do më thënë asë një dyshim raport me forcen që është përdorur për ta kryer një akt të tillë kriminal. Pas kësaj konference, Haxhiu tha se do të fillojnë edhe hetimet nga institucionet përgjegjëse. Jo më njëherë, por disa orë më pas, te Instituti i Mjekësisë Ligjore u shfaqën hetuesit. Gjatë gjithë kohës, ata qëndruan mbrenda objektit, por edhe më parë, drejtoria IML-s qëndronte në heshtje. Për orë të tërë, asnjë nga zyrtarët e Institutit të Mjekësisë Ligjore nuk janë deklaruar në lidhje me zhdukjen e mostrave të ish aktivistit të lëvizjes vetëvendosje Astrid Dehari. Pas njoftimit të ministrisë, është aktivizuar dhe prokuroria, ndërkohë kanë filluar dhe kërkesat për dorëheqjen e ministres Agjiu, për shkak se zhdukja e mostrave ka ndodhur brenda një institucioni që ajo si ministre ka në menaxhim. Një ndër kërkesat për dorëheqje të ministrës Albolena Agjiu erdhi nga Partia Demokratike e Kosovës. Në PDK thonë se qeveria Kurti e ka kapur edhe Institutin e Mjekësisë Ligjore duke e lënë me ushtrues detyre. Prandaj, mostrat e humbra të rastit Dehari janë përgjegjësi e drejt për drejt dhe e pamuhueshme e ministrës së drejtësisë. Mostrat e humbra atu në rastin Dehari janë përgjegjësi e drejt për drejt dhe e pamuhueshme e ministrës së drejtësisë. Po e përsëris edhe një herë, dorëheqja e ministrës së drejtësisë është minimumi që duhet të bëhet në këtë rast për t'i hapur rrugë një procesi të pavarur dhe të drejtë të hetimit për zbardhjen e të vërtetës deri në fund mbi zhdukjen e mostrave në një mënyrë të pashpjegueshme. Pyetja që duhet t'i shtrohet sot ministrës së drejtësisë është kjo: si ka mundësi që në një institucion që ju e drejtoni, përënda ti, e keni neglizhuar dhe keni lejuar që të zhduken provat kaq kruciale, mostrat të cilat do të shërbeni si prova kaq kruciale për të zbardhur një rast kaq tragjik siç është rasti Dehari? Derisa PDK-ja kërkon të shkarkimin e Haxhiut, ministria pezulloi nga puna 4 zyrtarë të Institutit të Mjekësisë Ligjore. Zyrtarët që janë pezulluar nga puna janë Nardisha Qergjiu, toksikolog mjeku ligjor në Institutin për Mjekësi Ligjore, Flutura Goga, udhëheqëse e laboratorit të toksikologjisë në Institutin për Mjeksi Ligjore, Anila Lakna, teknike e laboratorit të toksikologjisë në Institutin për Mjeksi Ligjore, Iliriana Shala, kimiste në Institutin për Mjeksi Ligjore. Ky vendim që u mor nga Komisioni Disiplinor Institutit për Mjeksi Ligjore në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë do të hyjë në fuqi që nga data 8 dhjetor 2022. Ndrojmë temë, një aksident i rënd trafiku ka ndodhur sot paradite në fshatin Arllat të Drenasit, më saktësisht në autostradën Pej Prishtin, te kyçja për në Malishev. Si pasoj e përplasjes mes dy veturave, një nga pasagjerët ka vdekur, kurse 5 personat e tjerë kanë pësuar lëndime.
Përplasja ishte e fort. Në këtë gjendje përfunduan dy automjete në Arllat të Malishevës mëngjesin e Saintës. Ky aksident ishte fatal për qytetarin me inicialet M.Th, që mbeti vdekur në vend ngjarje. E të lënduar mbetën edhe 5 persona, të cilën në qendrën emergjente në Prishtinë morën trajtim mjekësor. Begjet Copa, specializant i mjekësisë urgjente, tregoi për gjendjen e të aksidentuarve. Kemi pranuar 5 pacientë nga urgjenca e qytetit të Prishtinës pas një aksidenti në trafik. Dy raste nga këta pacientë kanë marrë trajtime më të rënda, kurse 3 raste pas ekzaminime dhe trajtime pritet që të lëshohen në shtëpi. Sopa tha se vdekja viktimës ishte konfirmuar nga ekipet e urgjencës së Malishevës. Në emergjencë nuk ka ndodhur asnjë vdekje, sigurisht ka qenë atje në vendin e ngjarjes. Ndërkohë përmes telefonit, policia e Kosovës i ka thënë televizionit që ka nisur hetimet për shkaqet e aksidentit. Një përplasje tjetër për në këtë rast verbale ka ndodhur në Gjilan. Atje bazuar në disa mesazhe të cilat i ka siguruar televizioni shtat, kryetari Alban Hyseni ka mos pajtime me aktivistët e vendosjes për punësimin e drejtoreshës së arsimit. Alban e ka mbështetjen plotimin si kryetari lëvizjes, si kryeministri Republikës. Dikur për krajen më të madhe e kishte nga shefi i partisë. Dhe fal mbështetjes nga lideri, Alban Hyseni arriti të marrë vota për të bërë edhe kryetari komunës e Gjilanit. Por paknatësit për të tashmë janë shfaqur brenda degës levizjes vetëvendosje ku ai është kryetar. Dyshimet për Hyseni nisën qysh kur ai erdhi në kryet të Gjilanit. Por u shpërfaqën kur doli në publik komunikimi i grupit të aktivisteve të vetëvendosjes në Gjilan ku është edhe kryetari. E gjithë biseda nga mesazhet që i ka siguruar të shtatë ka të bëjë me punësimin e Albana Demirit, si drejtoreshe arsimit në Gjilan, të cilës kryetari Hyseni i drejtohet si drejtoresha jam. Drejtoresha jam është ajo dhe krejt jartë. Për cilin do që flitet ka të bëjë me mu, hirën e fundit, krejt ata që kanë dashtë me u punësu pa krejtere, me ndërhyri kanë dështu, prap kanë me dështu, krejt pa përjashtim. Tendenca e Hysenit për ta futur në taborin e ti, drejtoreshën arsimit, duket si ka penguar Ema Aliut, e cila është antare e kryesisë vetëvendosjes. Drejtoresha arsimit e komunës e Gjilanit, jo e ndonjërit. Pas kësaj i kundërpërgjigjet prap Hyseni. Drejtoresha jam është, unë emroj, unë shkarkoj. Muhabeti tyre ndërpritet pas një ndërhyrje që bën antari tjetër i partisë e Dëmbuca. Nga kjo bisedë flitet për dërgimin e disa pyetjeve të testit pranues bashkëshortës së sekretarit Buca për punësim si mësimdhënëse në Gjilan. Kjo bisedë e ka nervozuar të parin e komunës i cili edhe kërcënon aktivistët me mbylljet e grupit. Jo s'është për më kish, nëse vazhdon me shkru kështu në grup, më duhet me mbyll grupin. Të shtatë ka provuar të komunikoj me kryetarin e Gjilanit për të kërkuar sharime rreth këtyre punësimeve, por ai ka qenë i paqasëm në telefonin e tij. Njëjtë kanë vepruar edhe antarët e kryesisë të përfshirë në këtë diskutim. Sikurse zakonisht me mospajtime të theksuara u shoqëruan edhe dy seancat e sotme të Kuvendit të Kosovës. Megjithatë, me 61 vota u mundësua votimi vendimit të qeverisë për zgjatjen e masave emergjente të furnizimit me energji. Në fillim të seancës, i dhurua një shall kryeparlamentarit. Pas dhuratave, deputetët e PDK-s për Glauko Njucën kishin edhe kërkesa. I ndruar kryetari kuvendit për shkak të këtyre shkeljeve ligjore, ta vetnin rendite dhe ta zbatojmë pikën 4 të nenit 25 dhe t'ja shkurtojmë mandatin e kësaj ministre që ta kesh përdor ligjin. Këto deklarime deputetët për i parashtrojnë gjatë seancës e jashtëzakonshme, ku po shqyrtoje vendimi qeverisë për zgjatjen e masave emergjente në furnizimin e energjisë. Por këto masë opozitarve po duken më shumë si shaka. Tregojnë qytetarve që jeni qeverie hajgarëve dhe mbi të gjitha, tregojnë qytetarve se si të flenjë, si të lahen, si të vishën, madje edhe si të izolojmë shtëpit me qëllim që të kalohen ky dimër i ftoft. Nga LDK po thonë se qeveria ishte inekzistente ka veprimet sa i përket krizës energjetike. Nuk ndërmori as gjë. Nuk ndërmori as një mas për t'i para prirë kësaj krizës që po vinte që nga dimri i kaluar. Bashkëpartiaku i Mostafës po e fajson qeverin për një gjë. Korporata elektronistike e Kosovës e ka shpallë tenderin për remont të stabilimentet të prodhimit të energjisë elektrike dhe pastaj ka anullu
dhe që 5-6 muaj jashtë funksionit. Pra, ka dështu me i kry punë të emergjente dveta që i ka pas. Dhe vjen i thot kuvendit, vazhdo ma dhe një 30 ditë se në shta bëjdi qka. Qka ki me bo për 30 ditë? Pasi dëgjoj të gjithë deklarimet e deputetëve, Ministri i Ekonomisë Artan Erizanolli kërkojnë mbështetjen e tyre për zgjatjen e masave. Po zonë kuvendit Republikës, zgjatjen e masave emergjente në furnizim me energji me qëllim të normalizimit të plot të gjendjes dhe marjes e masave shtesë dhe vazhdimit të masave ekzistuese. Zgjatja si pas ligjit në fuqi mund të bëhet edhe prej napat prej edhe 30 ditë shtesë. Pas këtij adresimi, erdhi edhe koha votimit. Me 61 vota për, u votua vendimi qeverisë së Kosovës për zgjatjen e masave emergjente në furnizimin e energjisë edhe për 30 ditë. Nderuar shikues, tashmë është koha për pjesën e dytë të edicionit të Fokusit, tutje veçojmë dy nga kryetitujt. Personat me aftësi të kufizuara në Kosovë nuk mund të gjejnë punë, shumica nga ta diskriminohen nga punëdhënësit. Bëhen 42 vite nga vrasja artistit anglez John Lennon, përkujtohet veprimtaria muzikantit dhe aktivistit të paqes. Këto të njëjtat kanë filluar punimet në Kongresin Botëror për personat me aftësi të kufizuara, bashkë për gjithë përfshirës dhe prosperitet. Ambasadori i SBA-ve në Kosovë, Jeffrey Havenier, tha se kam për qëllim të ndihmojmë personat me aftësi të kufizuara në Kosovë, derisa shtoi se duhet të hidhet poshtë narrativa që ka qenë e pranishme që anashkalohen personat me aftësi të kufizuara. Pjesëmarrës këtu është edhe kryetari i kuvendit, Glauko Njufca, i cili këtë ngjarje vlerësoi si formën më të mirë për ta mbyllur vitin. E ministria e punëve të jashtme dhe diasporës, Donika Kërvalla-Shfars, në emër të kryeministrit, premtoi për kushtim më të madh për këta persona. Përkundër këtyre thirrjeve në Kongres dhe ligjeve në Kosovë që u lehtëson kësaj kategorie të qytetarëve punësimin, personat me aftësi të kufizuara nuk mund të gjejnë lehtë një vend të punës. Ata thonë se kanë sfida në punësim, por edhe vështirësi infrastrukturore për qasjen në objektet publike. Në vend se të qëndrojnë në shtëpi, do të donte të kishte një vend pune. Agim Pajaziti nga Fush Kosova tash e disa vite po ballafaqohet me tentime të dështuara për të punësuar. Ndihma që merr nga shteti thotë se nuk i mjafton. Nuk janë kënd të interesum kur atë me punu e me pas derën kur s'ma kanë qenë në vetë a ki nevoj për diçka. Dojmë, jetaj prej një penzionit. Për qëtarës, jo më boqëmimit më kështë. Më kanë do dhe në 200 euro i do që më shku. Më me fatë se Pajaziti është Jusuf Fazliu, i cili është punësuar në trafikun urban në pozitën e agentit të thirjeve. Diskriminim të vogël e kam për arsye që unë një magjistë në integrimi europiane në njërështë dhe nuk e punaj lamin ku për qaj jëm i kualifikuar dhe punaj dhe thëtë në qendrën e thirrjeve dhe këtu do thotë kam një diskriminim, se sa përket si personi verbër do thotë kushtet janë jashtëzakonisht mira për punë. Nga viti 2009, Kosova ka një ligj të veçantë që obligon çdo institucion publik dhe privat që në çdo 50 punëtor të ketë të punësuar një person me aftësi të kufizuara. Mirë po si pas Bujar Kadriut nga forumi Kosovar i personave me aftësi të kufizuara, regullimi ligjor nuk gjeti asnjëherë zbatim të plotë. Nuk zbatohet mbi bazën asaj që ka është objektiv. Ne kemi bërë një raport nga po një hëllumëtim vitin e kaluar dhe ku del shtetësuesi që një numër i konsiderueshëm institucioneve dhe edhe kompanive publike atë që kanë informata që ekziston këtë ligj. E për Valentina Demolli nga Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, përkundër fushatave të ndryshme të institucioneve shtetërore, personat me aftësi të kufizuara janë privuar padrejtësisht nga tregu i punës. Që nga pjesa kur fillon aplikimi për pozitat të caktuara deri tek pranimi në ato pozita ose pozitat të parapara, do të thotë kjo kategori janë të diskriminuar në raport me personat të tjerë. Si pas Kaltrina Misinit nga Handikos, përveç problemeve në punësim, personat me aftësi të kufizuara përbollen me mungesë të infrastrukturës që ju mundëson atyre qasje në objektet publike. Në shumicën e rasteve ka dhe mungesë të qasjes infrastrukturore, gjë që e bën të pa mundur shkuarje në punë të një personi me aftësi të kufizuara. Kështu që pra problemet vazhdojnë, me qenë se jo gjithë shka mund bëtë brenda një viti, ne po shpresojmë që
në të ardhmen shumë të shpejt do të bëhet edhe një zgjidhje sa i përket kësaj çështje. Me vendim të qeverisë së Kosovës viti 2022 është shpallur viti personave me aftësi të kufizuara. Në bazë të këtij vendimi, institucionet obligohen që gjatë këtij viti të plotësojnë kuotën e punësimit në bazë të ligjit për aftësim, riaftësim dhe punësim të personave me aftësi të kufizuara. Ndërkohë, zonja dhe zotrinj, kjo ishte e tëra e sa i përket edicionit të Fokusit të sotëm. Ju rikujtoj edhe një herë që ndroni të informuar në portalin e gazetës Express.com. Televizioni 7 ju uron një mbrëmje të këndshme nga unë Mirupafshim.